Nardi Ismet Idrizi është shpallur në kërkim nga autoritetet greke, i dyshuar si autori i plagosjes me armë zjarri të tre shtetasve grek nga Kreta, mëngjesin e së shtunës në vendin e quajtur Gazi në Athinë. Ai plagosi rënd tre viktimat, të cilët i qelloi në kokë. Idrizi është deportuar dy herë nga shteti grek, por ai është rikthyer përsëri. Në vitin 2012 ai ka qenë një ndër të dyshuarit kryesor të një grabitjeje të armatosur në qytetin e Vlorës. I njohur edhe si Fatbard Idrizi, ai ka grabitur 350.000 lekë të vjetra në një karburant në Vlorë e më pas ka hapur zjarr ndaj policisë. Vëllai i tij, Leonard Idrizi, ka qenë pjesë e bandës së Çoles dhe është vrarë. Pas vdekjes së tij, i njohuri si Fatbard Idrizi ka marrë emrin e vëllait. Policia greke e ka shpallur atë në kërkim në të gjitha pikat kufitare që lidhin vendin me vendet fqinje. Njëkohësisht, operacioni për kapjen e tij vazhdon edhe në zonat e Athinës. Siç është bërë me dije, sherri ka ndodhur për motive të dobta dhe i pari që ka goditur me grusht ka qenë një prej 7 djemve që kishte ardhur nga Kreta. Pas kësaj, i dyshuari Nardi Idrizi ka qelluar me gjek ftohtësi në drejtim të tyre. Kamera e sigurisë ka fiksuar gjithë momentin e përleshjes. Bashkpunëtori Nardi Idrizi u arrestua nga policia, ku ka thënë se nuk ka qelluar mbi personat, gjë që është vërtetuar edhe nga videot. Ndërkaq, sipas burimeve greke, njerëzit që i njohin flasin mirë për dy të dyshuarit dhe i konsiderojnë si djem të mirë.